me paracit qëndrimin e qeverisë. Urdhoni zoti Kurti. I nderuari kryetari i kuvendit zotri Gleu Konjufca, të nderuar deputet të kuvendit të Republikës, zëvendës kryeministër, ministra të kabinetit qeveritar, të dashur qytetar, si kryeministër i vendit, por edhe sekretari partisë politike më të madhe në vend, natyrisht që shpreh kënaqësinë dhe falëndrimin tim në lidhje me punën e bërë për të përfunduar me sukses këtë reformë zgjedhore. Në radhë të parë, dua të falëndroj subjektet politike pjesëmarrëse në grupin punues të komisionit ad hoc për angazhimin, punën dhe pajtueshmërinë rreth ndryshimeve dhe plotësimeve të bëra në ligjin për zgjedhjet e përgjithshme në Kosovë. Po ashtu falenderoj miqtë ndërkombëtar për kontributin e tyre profesional me rekomandimet të vazhdueshme pas të gjitha cikleve zgjedhore në Kosovë tani e mbi një dekadë. Në këtë drejtim dua të theksoj posaçërisht misionin vëzhgues të Bashkimit Evropian dhe misionin vëzhgues të Mbretërisë së Bashkuar për rekomandimet e shumta profesionale të cilët janë pranuar dhe integruar në tërsi në draftin e ofruar për votim sot. Falenderoj misionin e OSBE-s në Kosovë për gatishmërinë dhe përkrahjen profesionale dhe infrastrukturore për realizimin e kësaj reforme. Gjithashtu, dua të falenderoj edhe shoqërinë civile për qëndrimin kritik dhe angazhimin e vazhdueshëm për realizimin e reformës zgjedhore dhe rekomandimeve të tyre. Krejt në fund, jo më pak, dua të falenderoj KQZ-n, Komisionin ton Qendror Zgjedhor, për angazhimin dhe punën profesionale, për ndihmën e jashtëzakonshme me analiza e studime profesionale dhe rekomandime konkrete për realizimin e kësaj reforme zgjedhore. Përpjekjet për reformë zgjedhore patën filluar me njëherë pas zgjedhjeve parlamentare të vitit 2010, të cilat u patën karakterizuar me parregullsi dhe manipulime të shumta, sa që u cilësuan nga misionet të ndryshme vëzhguese ndërkombëtare si vjedhje industriale e votave. Kjo tentativë për reformë zgjedhore nuk arriti të rrëmbëllaksohej për shkak të mungesës së vullnetit politik të asaj kohe dhe zhvillimeve të tjera politike. Si që kemi thënë edhe më parë, problemi me proceset zgjedhore nuk ka pasur të bëj shumë me sistemin zgjedhor, se sa me vetë procesin e administrimit të zgjedhjeve. Pas se cilit proces zgjedhor ka pasur raportet misionit Bashkimit Evropian për vëzhgimin e zgjedhjeve, po dhe të organizatave vendore të cilat kanë shpërfaqur problemet dhe mangësit me të cilat janë karakterizuar zgjedhjet ku janë dhënë edhe rekomandime për përmirësimin e tyre. Raporti i misionit Bashkimit Evropian për vëzhgimin e zgjedhjeve lokale në Kosovë, i publikuar në shkurt të vitit 2022, adresoi 23 rekomandime për përmirësimin e proceseve zgjedhore në të ardhmen, ku disa prej tyre përfshinin domosdoshmërinë e ndryshimeve ligjore. Ngjajshëm edhe Komisioni Evropian në raportin e progresit vitit 2022 për Kosovën, në fushën e demokracisë ka renditur çështjet që ndërlidhen me proceset zgjedhore dhe me mos adresimin e tyre për vite me radhë. Pjesëmarrja e mërgatës në proceset zgjedhore dhe vështirësitë e tyre në realizimin e kësaj të drejte janë arsye radhës për domosdoshmërinë e këtyre ndryshimeve ligjore, e cila tashmë mundëson realizimin e të drejtës së tyre për të votuar. Ndër çështjet më të rëndësishme, të cilat rregullohen me këtë projekt ligj janë regjistrimi i votuesve jashtë vendit, mënyra e votimit jashtë vendit, e drejta e votës, numërimi i votave, flet votimeve për kandidatët e subjekteve politike dhe mbështetja financiare shtesë për partitë të cilat krijojnë hapësirë për numër më të madh të deputeteve gra sa është kuota e përcaktuar. Projekt ligji i ri e parashëh regjistrimin online përmes një platforme që do ta krijojë KQZ, në mënyrë që votuesit nga mërgata të mos kenë nevojë të dërgojnë dokumente të shumta, qoftë përmes emailit ose përmes postës. Me platformën e regjistrimit online synohet të zvoglohen barrierat teknike e procedurale, por edhe të ulet kostoja e të rritet efikasiteti. Me projekt ligjin e ri, mërgata do të ketë tri mënyra të votimit. E para, votimi fizikisht në ambasada dhe konsulata. E dyta, votimi i dërguar me postë të brendshme në adresë të ambasadës. Dhe e treta, mbetet mënyra e vjetër duke i dërguar ato në adresë të KQZ-s. Me ligjin e ri, e drejta e votës u takon vetëm atyre që janë të regjistruar në regjistrin civil,
respektivisht ata që janë të pajisur me dokumentet e Republikës Kosovës. Me këtë projekt ligj ruhet shpejtësia e numrimit të votave për parti politike, si dhe shpallja e rezultateve disa orë pas mbylljes së vendvotimeve. Por projekt ligji gjithashtu adreson shkakun kryesor të rinumrimeve duke bartur numrimin e votave për kandidatet në qendrat komunale të ndërtim të numrimeve përmes një procesi transparent, gjë që mundëson certifikim më të shpejt të rezultateve zgjedhore. Dhe me projekt ligjin e ri, KQZ-ja ndon fonde publike shtesë në vlerën 1% të shumës së përgjithshme të alokuar për subjektin politik për secilin mandat të fituar nga gratë mbi kuotën 30% në momentin e certifikimit. Ligji i ri për zgjedhjet do të jetë fund padrejësisë së gjatë që është bërë të gjithë mërgjimtarëve, shtetasve të Kosovës, lidhja e tyre e fuqishme me vendin e vet, kontributi i tyre i pamohueshëm në çdo kohë, në çdo rrethon e bën edhe më të domosdoshme nevojën që ata të jenë sa më shumë pjesë aktive e vendimarrjes në atdheun e tyre. Ndër vite, ata u sfiduan dhe u maltretuan me procedura të komplikuara e burokratike për regjistrim, shpenzuan dhe u munduan për të zënë koha fatet për dërgesat postare, sakrifikuan ditët e pushimit e obligimet e tyre për të qenë fizikisht në Kosovë për të votuar, dhe shpeshherë u zhgënjyen kur për arsye teknike e të neglizhencave nuk i gjenin emrat në listat e votuesve. I gëzohemi shumë faktit që tashmë të gjithë mërgjimtarëve që gëzojnë të drejtën e tyre për votim, do t'ju ofrohet mundësia që ta ushtrojnë atë duke zgjedhur mundësitë më të përshtatshme për ta, qoftë duke votuar në zyrat e ambasadave e konsulatave, qoftë duke votuar përmes postës brenda shtetit përkatës apo drejt Kosovës. Shpresojmë që sado pak me votimin e këtij ligji, sot do t'ju dalim hak të gjithë mërgjimtarëve që përkundër vështirësive nuk hoqën dorë për ta shprehur vullnetin e tyre politik dhe me durim pritën që shteti i tyre t'i bëj edhe më krenar kur atyre do t'ju mundësohet votimi në shtetet ku jetojnë e punojnë. Ju faleminderit të gjithëve. Mirë, kjo është e